Pa knaqësit në organizatën politike që kishte themeluar presidentja Vjosa Osmani, pothuaj se po shkojnë drejt ndarjes. Një pjesë antarve të listës Guxo që nuk po pranojnë të shkojnë në zgjedhje lokale bashkë me vetëvendosjen, tashmë kanë marrë iniciativa për të garuar të vetëm. Kështu kanë vepruar dega e listës Guxo në Ferizaj, e njësoj pritet të veproj edhe ajo në Klokot. Aplikimi i fundit është iniciativa qytetare Lisa Guxo që ka apliku për certifikim për pjesëmarrje në zgjedhjet për kuvent komunal në komunën e Ferizajit. Koordinatori i kësaj nisme politike në Ferizaj, Balton Dërguti, u akuzua nga Haxhi Avdyli, deputet në kuvendin e Kosovës, se kundërshtimet e tij kanë lindur pasi nuk i është dhënë posti zëvendës ministrit të financave. Mirë po, Dërguti ka thënë se qëndrimet e ti bazohen vetëm në premtimet që u kanë dhënë votuesve dhe një post i tillë po i ofrohet edhe tani vetëm për të heshtur. Madje në takimin që thotë se ka pasur të premtën me zyrtar të listës Guxo në Prishtinë, i është kërkuar që të mos kundërshtoj bashkëpunimin me vetëvendosjen. Sa për informatën e Haxhi Avdylit, unë këtë pozitë kam që ofër një muaj që ma kanë premtu shokët e ti, edhe nuk e kum pranu, sepse nuk kum ra në presion të kësaj që ka po kërkojnë ata me hi në vetëvendosje. Po ashtu edhe këtë dit jam kontaktuar po nga shokët e ti, dhe unë nuk mund të pranoj një pozitë, qëfarë do qoftë ajo, për të mos i realizuar premtimet që i kemi dhonë në elektoratin tonë, se do të kemi një subjekt të politik me frymën e njëjtë, si që ishte ajo e LDK-s, për shkak se na jemi po të njëjta struktura që e kemi kryuar këtë subjekt. Kanal 10 ka kontaktuar me Avdylin e listës Guxo për të kuptuar se nëse një gjë e tillë qëndron, por i njëjti nuk ka pranuar të flasë. Ndërkaq nga vetëvendosje thonë se bashkëpunimi me listën Guxo në nivelet drejtuese është shumë i mirë. Përfaqësimi më i lartë politik në këtë rast i listës Guxo janë deputetët në kuadër grupit tonë parlamentar, janë ministrat në kuadër të qeverisë Kurti. Këtu komzon ka dakordonës të plot, ka bashkëpunim të ngushtë për orientimin ton të përbashkët, për të mundësuar Kosovës ndryshim, edhe këtë ndryshim për ta reflektuar edhe në për komunat. Por këtë përqarje e brenda listës Guxo po synon ta shfrytëzoj lidhja demokratike e Kosovës, zyrtar të së cilës kanë ftuar antar të kësaj iniciative që të kthehen në partinë ku ishin më parë. Secili kontribut dhënës edhe ata që në zgjedhjet e fundit, siç e thash, kanë dhënë përkrahjen e tyre të rëndësisë veçantë, do të thoja, në zgjedhjet e kaluara, për iniciativën Guxo, kësaj rrade kanë mundësinë që t'i kthehen shtëpisë e tyre, sepse arsyeshmëria për cilën kanë votu ndryshe nga LDK në zgjedhjet e kaluara, tani më nuk ekziston. Ditë më parë, Ministri e Punëve të Jashtme që aktualisht drejton listën Guxo, Donika Gërvalla Shfarc, kishte deklaruar se në zgjedhjet e 17 tetorit do të garojnë bashkë me vetëvendosjen, që siç kishte thënë për të vazhduar suksesin që e ka nisur më 14 shkort.